Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nisi si shoqëri, u kthye në dashuri. Livia dhe Xhibani zyrtarizojnë lidhjen romantike. Xhibani dhe Livia janë dy ish-banorë ndër më të komentuarit. Xhibani një herë është larguar me zarf të zi dhe herën e dytë u detyrua të lë lojën për shkak të gjendjes shëndetësore të të atit. Ndërsa Livia nuk i shpëtoi dot nominimit dhe tashmë gjendet jashtë, mes orvatjeve për ta mbajtur gjallë vëmendjen rreth saj. Këto ditë Livia është parë mjaft e afërt nën shoqërinë e Xhibanit. Ata edhe brenda shtëpisë kanë pasur raporte relativisht të mira, por me sa bëhet me dije, burime afër tyre shprehen që ata kanë hapur rrugën për një romancë ose për një shans që mund t'i japin njëri-tjetrit në këndvështrimin romantik.